men då var segern nya. Och seva, nepse ti nuk më prisje. Vleja, por ti më hoje sa unë vleja. Ta ti e, ti sot këtu do ishe. Dhe pa nga pak, ky shpirt po vdes. E dhehur në mendime ty të pres. Dhe tër nga tër, po të rete mun. Të më doje ti dhe pak më shumë. Ditët e mija vetëm njësoj si tje kam betur. Vleja, por ti më hoje sa unë vleja. Ta dije ti sot këtu do ishe. Nga pak, ky shpirt po vdes. E dhehur në mendime ty të pres. Dhe tal nga tal, po të rete mu. Të më doje ti dhe pak më shumë. Oh, ky shpirt po vdes. E dhehur në mendime ty të pres. Dhe të nga të, po të rete mu. Doje ti dhe pak më shumë. Përshëndetje miq të emisionit Glamour. Ja dhe ky takim vjen këtë të diel ora 20. Në studio kam të ftuar një këngëtare me cilën ne kemi filluar emisionin me një këngë të cilën ajo e ka përzgjedhur për ta transmetuar deri tek publiku i emisionit Glamour. Është me mua sot në studio Betime Zylali. Mirëserdhe. Mirëserdhe Gjeta. Faleminderit shumë për ftesën. Ndihem shumë mirë sonte. Betime, e ke filluar fare në fillim në emisionin me një këngë, me një cover të Elvana Gjatës. Më thuaj pse kjo përzgjedhje? Të komplimentoj, sepse e ke dhënë maksimumin, besoj, në këtë këngë dhe ja ke arritur që të dukesh po njëjtë me zërin e Elvanës. Të lumt. Të falenderoj shumë. Është një stil që mua më pëlqen, baladat, cilat me të vërtet më pëlqen, sepse mund të tregosh vërtet vokalin, diapazonin që posedon këngëtari, ose këngëtarja, dhe mendova që do jetë një cover shumë i mirë, sepse edhe kënga që e kam përzgjedhur më flente shumë zemër dhe kisha shumë dëshirë që ta bëj. Edhe mendova që më mirë ta nisë kështu sonte. Po, Betime, rrugtimi yt me muzikën ka të bëj shumë herët, si fëmi, në festivale të ndryshme për fëmi, në Strug, sepse ti vjen nga Struga, apo jo? Po, është e vërtet, prej në një moshë shumë të re, tash sakt gjithmonë jam në më dyshe, sepse e di që kam filluar nga mosha 6, po edhe më herët kam kënduar këngë të tjera në për aktivitete ndryshme, po
6-7 vjeç ka qenë mosha ku unë kam filluar të realizoj këngët e mia të para, edhe të shkoj nëpër festivalet e ndryshme në Maqedoni edhe jashtë. Jam shpërblyer prej natë moshë me çmime. Motivi ka qenë shumë i madh sepse muzika më ka flet në zemër gjithmonë, më ka mbush shpirtërisht, psiqikisht, në gjitha anët, edhe talentin sigurisht më ka dhuruar Zoti, edhe jam munduar që në formën më të mirë ta paraqes. Me të vërtet kam filluar në një moshë shumë të re dhe jam duke vazhduar, po, domethënë ende. Për krahin e familjes e ke pas që fëmijë, sepse ata të kanë përcjell gjatë gjithë kohës dhe gjithmonë dëshirat tua kanë ardhur të realizuara me ndihmën e tyre apo jo? Ashtu është e vërtet, kam pas në mbështetje shumë të madhe, nga prindrit, nga motrat, nga vllai, tani edhe me familjen tjetër që jam e kam po të njëjtën mbështetje, biles sot kam ardhur me vjerin edhe vjerën time, këtu të cilët më kanë përcjell deri këtu. Më mbështesin jashtë mase dhe i përshëndes, u them që i falenderoj në mënyrë më të mirë, nuk din do njerë si gje fjalë për t'i falenderuar, edhe pse unë u ashtë përblej, po, të dy familjeve. Sigurisht, po. Betime, pastaj, rrugtimi ytë vazhdon edhe në formë profesionale, sepse ti edhe shkollohesh në këtë drejtim, apo jo? Po, kam kryer studimet për muzikë në drejtimin teorik pedagogjik në fakultetin, në Universitetin e Tetovës. Më pas jam punësuar, kam punuar 4 vjetë në shkollën e mesme të muzikës në Stru, ku kam ligjëruar disa lëndë. Tani për momentin jam udhëheqëse, drejtoresh në shkollën fillore të muzikës e Enversta Faj në Kostivar. Aty jam duke kontribuar për momentin. Në muzikë, edhe në shkollë, në arsi. Po, në asë një moment nuk i shkëputesh regjistrimeve tua muzikore, edhe pse i ke marrë gjitha këto detyra si ligjëruese edhe si drejtoresh, apo jo? Po, po, është e vërtet. Jashtë kohës, do më thënë, të punës, gjithmonë në mundohem plotësisht i kushtohem karierës, aktiviteteve, koncerteve, qofte dhe këngve me videoklipe atë sa ka mundësi edhe kur ka mundësi për t'i realizuar, sepse edhim që nuk është e lejë për Maqedonia për të bërë videoklipe ose për të bashkëpunuar me kompozitorë të ndryshëm, edhe mundohem maksimalisht jashtë kohës së punës t'i përkushtohem, do me thanë, karierës. Ke realizuar 3 videoklipe për të cilët ne do flasim pak më vonë, sepse duat e se cilit ndalemi në detaje, e ke arritur edhe kohën kur albumet ishin mjaft aktuale, Betime. Tani më nuk besoj që dikush tenton të bëj një album, sepse gjithë kemi format ndryshme të cilat ne mund t'i dëgjojmë këngët, gjithë sjellin nga një solo këngë, e lançojnë, presin pëlqimin e publikut, klikimet në internet. E ke arritur edhe kohën e albumeve. Ke realizuar ndonjë, ke bërë përmbledhje të këngëve të cilat ti ke bërë me kompozitor, tek shkrues të ndryshëm? Kisha shumë të shirë që t'i përmbledh këngët e mia në një album, sepse u bën me një numër të konsideruarshëm për të krijuar një album, edhe e bëra gjë. Këngët, dhe më thënë, si e rritur, i kam filluar prej në moshëm 18 vjeqare, kurse para asaj duhet atë sekë gjithmonë talent showin që më ka ndihmuar shumë në karjerën time, në një moshë të adoleshencës, në moshë 15 vjeqare, në Star Akademi, dhe me thënë, në TV Klan, ku kemi performuar disa talentat të Maqedonisë, qoftë në kërcime dhe në këndim, edhe kemi shkuar shumë gjatë, edhe për moshën që kishim në ndimoj shumë, edhe mardënja me mikrofonin, me publikun, por qoftë edhe ato këndimet live me performanca, me valzim, ishin shumë të bukura, dhe më thënë që shoqëroheshin me balete dhe me gjithë shka. Në ndimoj shumë për atë moshë që unë pas të të formohem edhe të vazhdoj karjerën. Mos ishte ky një moment në jetën tënde ku ti vendose pikrisht që të mirësh vetëm me muzikë dhe me asgjë tjetër? Po, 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 më motivoj në shumë anë, sepse aty kishim edhe sfida, duhet të dalim dy këngëtarë për dy grupeve, kush do dalë më mirë, si do e performoj këngën e njëjtë më mirë, ajo na motivon të ecim përpara edhe kur humbim, edhe kur fitonim ato sfida. U pastaj në moshën 18 vjeçare fillova dhe mendova që është mosha e duhur për të patur këngët e mia, edhe për të marrë pjesë në për festivale, në për koncerte ndryshme si më e rritur, edhe në atë moshë krijova këngën e parë Portreti i Heshtur, nga kompozitorit cilën dua ta falenderoj shumë, i cili edhe më ka zbuluar si këngëtare, Vullnet Ibrahimi nga Struga, i cili me cilin kam bashkëpunuar për këngët e para, edhe për tekst, edhe për melodi, edhe për incizim.
Dhe me thënë, me këngën Portret i Heshtur ka marrë pjesë në Nota Fest, ku jam shpërblyer me çmimin debituesja më e mirë. Ajo ka qenë çmimi i parë si e rritur dhe kënga e parë që më ka ndihmuar shumë. Për të vazhduar pastaj me këngët e tjera. Kënga e dytë ka qenë Po nga vullneti, këngën të cilën e dua ta këndoj sonte këtu në këtë emision, sepse është një këngë cilën nuk e kam bërë me videoklip, me asgjë tjetër. Vetëm që e ke regjistruar. E kam kënduar në përinqëzime të ndryshme, në për koncerte. Edhe kisha shumë dëshirë edhe këtu sepse përmban një tekst shumë të mirë, një melodi shumë moderne. Betime, unë e di këtë përzjedhje të këngëtarëve në atë kohë për Star Academy, sepse vetë kam prezentuar në përzjedhjen e këngëtarëve nga Maqedonia dhe di që një numër shumë i mirë, do më thënë fëmijë shumë talentuar në atë kohë, u thuan për në këtë garë. Dhe tja dole një rrugëtim mjaftë gjatë ke bërë atje, apo jo? Po, është e vërtet. Një muaj e mbaj mend që kemi ndetur për të bërë prova edhe për të kaluar provimet, për të kaluar në fazën e Netve Live, edhe kam shkuar deri në gjysmën finale, dhe më thënë kështë shumë, gati se 3 muaj u bënë që ishim në të vëklanë edhe në atë programe dhe në ndimojnë shumë vërtet. Ishim disa nga Maqedonia, një valtar, më kujtoj se 2, edhe pastaj të tjerë këngëtar, të cilët shkuan bilesisht edhe Venera Lumani që shkoj deri në finale, edhe besoj që ishte mirë, sepse në atë kohë kishte shumë pak talent nga Maqedonia që mund shkonin të udhëtonin diku ose Shqipëri, Kosovë, nuk kishte shumë mundësi, edhe ndiqeshim shumë edhe kishim mbështetje të madhe nga vendi ynë. Po, të zgjoj kjo kureshtje, kjo popularitet në atë kohë, sepse ke qenë në një moshë mjaft të re dhe sigurisht të ka bërë për vete, apo jo? Jo që nuk të bënë edhe sot dashamirësia e publiku të cilit Duart Roket, po, në atë kohë ndoshta ka qenë pak më ngrohtë, sepse e ke pranuar më sinqerisht dhe e ke kuptuar më sinqerisht, apo jo? Sigurisht, po, sigurisht. E ke menduar ndoshta ndonjëherë që të ngelesh në Tiranë? Të veprosh në atë drejtim? Po, nuk them që jo, me gjitha të shumë pun më lidheshin brenda vendit tim edhe mendoj që duhet ketë edhe këngëtarë të cilë duhet këtu të kontribojnë. Së të mos ne shqiptarët që jetojmë këtu, sepse të ikim në gjitha e nuk është gjithja për vendin ku jetojmë ne, këshu që... Lidhjet i mban ende? Po, po. Po? Je eftuar në ndoshta ndonjë ndejtë të tyre, ndoshta një mbrëmje cila? Jo, sepse shumë... Tani shkoj shumë pak, përshkak se gjitha punët i kam të lidhëra këtu. Mund të them rallë, shumë rallë, me raste. Me raste, po. Po, Betime, ma thuaj pak çështjen e videoklipeve. Këngën e parë të cilën ti e ke realizuar me videoklip është cila? Kënga e parë që kam realizuar me videoklip është Nuk Dua, e cila është një këngë që kam realizuar me Boban Apostolov, ndryshe Shkurt Nabu dhe Aleksandr Mitevski, kurse tekst shkruasi ishte Petriti, më falni se s'më kujtohet mbiemri, edhe ka dalë një këngë me të vërtet shumë e mirë, profesionale dhe moderne, ritëm shumë modern. Videoklipi është realizuar nga Daniel Joveski, i cili nga Ohri, i cili e realizuar në formë të përkryer, edhe ishte një videoklip me vërtet që pati sukses. Filluan shumë njerës për të kërkua për bashkëpunime, sepse me të vërtit ishte një këngë shumë e bukur. Pas të erdi videoklipi i dytë, të cilën e kam realizuar para një vit e gjysë në Durrës, në fakt në Kepin e Rodonit, jo saksisht në Durrës, me një kompozitor të Shqipërisë, edhe gjithashtu edhe videoklipi është realizuar nga Swart Production. Kurse i treti videoklip është që kam lançuar në tetor, është po ashtuar si videoklipi realizuar nga dy djemë nga Tirana, shumë të talentuar, edhe kënga është nga Wagner Nushi, kompozitori Strugës, kurse për tekstin, pa tjetër të përmend shoqen time Lugina Airon, e cila më kanë ndihmuar në dy këngët e fundit, edhe kanë dalë disa tekste me të vërtet shumë të bukura. Kënga e fundit mban titullin? Të Dua, të cilën e kam kënduar në dasmën time, ja kushtova bashorti tim, e bëra një surprizë për ne, sepse unë e kësha si plan të këndoj në dasmën time, me gjitha të mendova që dhe ishte më mirë të kem një këngë, po sa qërisht për ne. Tekstin ma thuri shoqja im në mënyrë të përkryer, ashtu si unë doja, edhe
Doli një këngë shumë e bukur, ku unë mendova ta realizoj me videoklip, sepse shumë të rinë mund ta gjenë vetë vetën aty në atë tekst, në atë këngë, në atë melodi. Ka kaluar një kohë gjatë, apo jo, nga realizimi këti videoklipi, diku në tetore ka ardhur kënga? Po, kam shumë dëshirë. E kemi duar ndoshta një këngë të radhës, apo jo? Sigurisht, por fillimisht dua ta cek këtu, sepse kam shumë dëshirë tani që të sjell një koncert live timin në Gostivar në qytetin ku unë jetoj për momentin. Edhe jam duke përgatitur për atë koncert, kam shumë dëshirë që të këndoj live edhe emocioni është më ndryshe, pas asaj kam menduar që të bëj një këngë tjetër. Kur thua live, ke bërë përzgjedhje të këngëve tua, apo do të përfshish aty nga të gjitha, nga këngë të vjetra qytetare ndoshta? Kam menduar po edhe këngë të tjera, këngë qytetare, këngë të cilat janë të mirëfillta shqiptare që kanë një... sepse ne kemi me të vërtet një bagazh shumë të madh të këngëve të bukura shqiptare, të cilat janë vërtet artistike, përmbajnë ritëm, melodi, kompozicion mjaft të pasur, edhe besoj që nuk duhet i shpresoj që nuk do humben asnjëherë, edhe nuk duhet i harrojmë në të tilla raste. E ke caktuar numrin e këngëve apo jo? Ende jo, ende jo. Jam duke punuar në drejtim. Me orkestër, band, me çfarë? Po, me orkestër do të jetë. Me orkestër. Nuk do të zbulojmë më shumë sepse jo, sepse mund të them diçka që ndoshta edhe nuk do jetë, pastaj edhe mos dalë gënjeshtare, kështu që. Po, atëherë un propozoj që të shihemi bashkë në studio pas këtij koncerti dhe të sjellim edhe inserte nga koncerti, pse jo? Po, do ishte shumë knatësi. Po. Betime, ma thuaj pak çështjen e festivaleve, rrugtimin e këtyre festivaleve të cilët ti i ke prekur. Sigurisht, nuk janë të shumë ta, sepse tani më ka ardhë koha videoklipeve, klikimeve, reklamave në për rrjete sociale, dhe mundohemi aty të fokusohemi me gjitha të, unë ka marrë pjesë në Top Fest dhe në Nota Fest, ku edhe jam shpërblyer me çmim si që tash edhe pak më parë si debituesja më e mirë në Nota Fest, kurse në Top Fest vetëm një herë, aty kam pas një duet me një shoqen time, një balat, dhe më pas jo, Top Festi më edhe nuk ekziston. Në kënga magjike është pak edhe vështirë, po edhe nuk e kam provuar ende, edhe pse kam dëshirë pse jo. Po shpresojmë për rastet të tjera, dhe mundohem të kryojmë dhe një balat bukur që ta shfaq vete në mënyrë më të mirë. E shoh që këngët e tua kanë ardhur me një kohë zgjatje ndoshta pak më të gjatë, sepse i ke menduar mirë ndoshta, edhe tekstshkruesit, edhe kompozitorët. Ke këtë nuhatje ti gjesh njerëzit më të mirë, ata cilët ty të përshtaten, ata cilët e gjejnë këngën e cila ty të përshtatet? E bën këtë? Po, sepse veç më kam përvoj, e di se çfarë mund mua, për shembull, një kompozitor të më përshtatet në melodi, në muzikë edhe në tekst, një tekst shkrues, edhe sigurisht që do shkosh të ato që ty të përshtaten. Po, gjithmonë, këngëtarët kanë qef edhe të eksperimentojnë do njëherë, kanë qef ndryshime, kështu që edhe unë kam qënë e tilë, nuk është që kam detur vetëm të njëri, edhe aty po kam lëvizur që qohë se si mund dalë edhe me materialet e tjera. Betime, ma thuaj pak çështjen e këtyre lëvizjeve tua. Ke dashur ndoshta që edhe kompozitorët të vinë nga treva të ndryshme, sepse mund të gjenë diçka më interesante për ty? Po, sepse... Duke prekur Tiranën, theksove? Po, kam... Pastaj kompozitorin nga Struga? Ashtu është, me kompozitorin nga Struga gjithsesi kam besim shumë të madhë, sepse a i më njeh shumë mirë, e di si frymoj në këngë, po... Lëvizje dhe më thënë, thash pak pare që janë të mira dhe kam qënë këtu në Shkup, me kompozitor të Shkupit, pas teme të Tiranës, Jonjat Banushin, i cili është me të vërtet i talentuar shumë. Në Kosovë ndë nuk kam dalë, ajo më kanë gelë. Nëse në Kosovë nuk e dalë me formën e zgjedhjes të kompozitorve dhe tekst shkruesve, mbrëmje ke bërë atje? Ndo është të ndë një performance live? Jo, atje kam qënë vetëm për incizimet festave edhe në emisione, kurse për mbrëmje jo, nuk më ka rënë rasti ende. Sepse jam shumë pak e përfshirë në për mbrëmje për shkak të punve dhe aktiviteteve. Dua të se këtu sepse unë këtë vit kam, në fakt vitin që kaloj më, 2018, në fund, ka qënë pikrish në fund vitit, kam realizuar festivalin për fëmijë në Gostivar,
do me thënë, unë bashkë me familjen time, të cilët më kanë ndihmuar shumë, edhe është një festival të cilën dua që të mbetet tradicional, sepse pashë aty ka nevoj. Është hera e parë? Është hera e parë, për në fakt aty ka pas edhe festivale tjera, por nuk është realizuar çdo vit. Kështu që unë mendova që do jetë një gjë shumë e mirë, me qënë se e dua gjë, muzikën, fëmit kur këndojnë, edhe mendova që të duroj diçka që ato të shfaqin talentin e tyre. Fëmit në festival erdhen me këngët e tyre, apo u mundësove që këngët t'i bëni bashkë? Me këngët e tyre, ku dëshironin ata që t'i bëjnë. Festivali kishte emrin dhe do të ketë Junior Fest, e cili përfshin si emër mënyrën më të përgjithshme të fëmijëve, qoftë do më thënë edhe ato pak që hynë në moshën adoleshencës deri në 14 vjeç. Edhe kishim një juri mjaft profesionale, u ndanë çmime për gjithë fëmijët, secilin e vlerësuam në mënyrën e vet, morën çmime. Edhe dole diçka shumë shumë e bukur. 14 këngë ishin, edhe kishin fëmijë edhe nga Durrësi, përveç Maqedonisë. Pastaj nga vendet e Maqedonisë kishim të ndryshme, do të thënë kishim përveç Gostivarit nga Struga, Kërçova edhe Tetova. Po, betime kishe mbështetje financiare apo këto e bëre me forcat e tua? Kisha, por deri diku, më shumë e kisha si fillim që të mundohem vetë që ajo të vi si ide që unë e kisha, pastaj shpresoj që do kemi edhe ndihma më të mëdhaja, sepse ajo do jetë mirë për fëmijët e vendit. Po, më thuaj pak çështjen e qytetit Gostivarit, si funksionon, sepse ti Strugën e një mirë, por që në Gostivar je sa ko? Një vjetë e gjysëm, kështu pa ndërprerë. Dhe për një vjetë e gjysëm, ke arritur që ta kuptosh mentalitetin, ti kuptosh njerëzit, aktivitetet kulturore? Deri diku po, mendoj që po, sepse kam qënë edhe përfshirë në shumë gjëra, qoftë edhe aty në shkollën ku punoj edhe në për aktivitetet, dhe aty kam njohë shumë njerëz, ku ajo më kanë ndihmuar, do me thënë që unë ta njohë edhe vendin. Është mirë, jam mësuar, kam krijuar gjërat e mia aty, shoqërinë time, edhe mirë, përgjithsisht. Po, më thuaj pak, e prekëm pak çështjen e prezentimeve këtyre performancave live në raste, në festa. Të pëlqejnë, i do, kur ke mundësi? Sigurisht, shumë, shumë. Nuk kam më mirë se sa këngëtari ta tregoj veten live. Më vjen shumë keq sot, sepse kisha shumë dëshirë që në emisionin tuaj ashtu siç funksionon të vijë edhe unë, megjithatë nuk i kisha të lirë njerëzit të cilët më përcjellin zakonisht, edhe të paktën thash do sjell diçka cover edhe diçka që mund ta tregoj zërin tim. Po përndryshe është gjëja që më emocionon më shumë kur këndimi live, performancat live janë gjëja që mua më mbushin shpirtin edhe e tregojnë atë betimin e vërtetë. Qëfar në fakt interpreton në këto prezentime live? Këngë qytetare, këngë të gjuhës anglese, të ndryshme, moderne, pop, balada, këngë shqiptare të këngëtarve, këngë argëtues, dhe më thënë të këngëtarve të ndryshëm, këngët e mija për zirë, dhe më thënë bë një repertuar të laramani, le të themi. Mund të themi këtu a kapello të qka? Pa tjetër, pa tjetër, vetëm mund të më thuash... Ke bërë një përzjedhje në koka, po? E do pak, që të mendove. Do ishte mirë, ta këndoj këngën time më mirë, sepse kam disa dhe mendoj që ta këndoj live këtu, në krasim e a që do e dëgjoni. Po, po. Baladën të dua të fundit. Kur erdhe të kun, bushur plotën dra, zemrën të madhurosh, në sytë tu botën shikoja, e doja të më dashurosh. Ti je djeli im që brënda me jeton. Kur ne jemi të dy dhe koha ne në ndalon. Besoj që mjafton. Kjo ishte speciale për bashortin tënd, apo jo? Po, po, po. Edhe në fakt në videoklip jemi bashkë. Besoj që i ke emocionuar në natën e dasmës me këtë këngë. Ishte surprizë, nuk e dinin, jo? Po, nuk e dinin, as kush. Dhe shumë persona këshin menduar që aje nuk është kënga im, po është dikujt dhe unë e këndoj. Ishte një atmosferë shumë e mirë, gjithë njerëzit po në agjironin, bashkëshorti mbeti pak i hutuar, pas të filloj të përfshihet pak të kënga,
sepse është edhe tip që kërcen shumë edhe urgjint pastaj në moment, por ishte I koncentruar te teksti se si e kam po, sigurisht, si e kam krijuar, domethënë si këngë, edhe doli shumë bukur sepse erdhi spontan për ato, kurse unë e kisha menduar mirë që duket mirë. Betime, ma thuaj pak çështjen e këngëve sepse shoh që diku te baladat e gjen veten shumë mirë. Po. Po, jo që nuk I bën dhe ritmiket apo jo. Po, po. Të dyja këngët, domethënë kanë atë bukurinë e vet, sepse me baladat e tregon vokalin, ndihesh më mund t'i dëgjosh më shumë, kurse me ritmike mund t'kërcesh, mund t'i dëgjosh në kohën e verës më shumë. Do më thënë se cila ka të bukurën e vetë, se cili stil. Po, derisa unë e di që në qytetin e Strugës keni funksionuar shumë mirë mes këngëtarve, sepse I njoh shumë prej tyre. Si është puna në qytetin e Gostivarit? Të rastis që të uleni, të diskutoni për çështjet e cilat ju bëjnë sigurisht kureshtar juve si njerëz të cilët mireni me kulturën apo jo? Po, po, me disa po, na ka rastis të bini dhe vendime, të diskutoni disa për çështjeve. Sigurisht, po. Me disa po edhe me të vërtetë janë njerëz të cilët kanë punuar me vite, ato që I njoh, njerëz me vlera dhe mundohemi bashkë të sjellim gjëra të bukura për vendin, qoftë edhe gjëra personale. Po, është e vërtet që jam duke bashkëpunuar edhe me ato tash në Gostivar. E ke menduar ndoshta në një duet të radhës? Ka menduar shpesh për duete, me gjitha të prej Macedonie pak e vështirë për të gjetur atë që mund të ndoshta projektit të dëgjohet shumë, sepse sigurisht që ne duam se cilin projekt asë edhe në mënyrën më të mirë, të dëgjohet më shumë. Edhe mendoj që ndoshta një periudhë kohore, jo shumë e gjatë do të vijë ai duet, po nuk është menduar me kë ose se si do të vijë. Po kam shumë dëshirë të realizoj një duet, po. Po, përveç aktiviteteve të cilët ti bën që I ke të përditshme në shkollën e muzikës, ku je studentëse, mendohesh mirë edhe për festivalin e ardhshëm të fëmijëve, të cilën ti do ta sjellish besoj më një herë këtë vit. Po. E ke caktuar muajin, datën e cilës do të jetë fiks? Datën jo, për muajin nuk kam dëshirë që ta bëj si vjet, sepse kur është ftohtë pak probleme edhe për njerëzit që vijnë nga jashtë. Edhe pse atmosfera ishte shumë e bukur se ishin afër festat e fund vitit, por mendoj që ndoshta periudha e vjeshtës do jetë ideale për ta realizuar festivalin e radhës, domethënë mendoj nga shtatori ose maksimum tetori. Kur fillon shkolla, po, kur mund t'i gjesh edhe fëmijët që ta përcjellin festivalin, po, edhe koha është ashtu, mendoj e përshtatshme për një festival fëmijësh. Po, pas koncertit tënd planifikon dhe një videoklip tjetër? Po, sigurisht. Jam gjithkohës, I kam shkruar, I kam marrë shumë rreth punës sepse për momentin me të vërtetë jam shumë angazhuar dhe mundohem t'i shkruaj që secilën të mundohem ta ngadalë të realizoj sepse asnjëherë në jetë nuk bën gjërat si mendojmë edhe si dëshirojmë, megjithatë të paktën të kesh një plan tëndin edhe të shkosh sipas asaj, unë këtë gjë e bëj. Po. Për momentin. Diçka tjetër që duhet të theksojmë? Përveç këtyre? Nuk e di, besoj që folëm për gjitha, për shkollën mund të them diçka, jemi duke realizuar aktivitete e pasere, mundohem ta ngjall, paksa, fëmijët. Sa klasë funksionojnë aty, sa nxënës? Janë nxënës të tre etniteteve, të më thënë kemi edhe shqiptar, maqedonas dhe turq, ka numër shumë të matë të nxënësve, por për fatë keq, shkolla prej kur ekziston deri tash 28 vite, është vetëm instrumenti I pianos, sepse nuk kanë investuar më shumë, do më thënë, Ministria Arsimit e të tjerë që të ketë edhe instrumentet e tjera, do ishte shumë mirë, pse jo, të ketë edhe instrumentet e tjera, sepse fëmijët nuk e duan të gjithë pianon, edhe pse nuk është keq të adin. Ajo është shkolle ullet? Po, shkolle ullet e muzikës, do më thënë, sigurisht, besoj që shumica njerëzve din që nuk është obligative, sepse fëmijët në atë moshë shkojnë në shkollë tjetër dhe aty vinë me dëshirë edhe mësojnë lëndën e solfegjës edhe instrumentin që ata e zgjedhin realisht. Po mundohemi të bëjmë aktivitete ndryshme, këshim aktivitet për fund vitin, për do më thënë vitin e ri, ku ndam dhurata fëmijëve, kënduan, performuan edhe në piano, interpretuan, po ashtu kemi pas edhe aktivitetet tjera, aktivitet kushtuar fëmijëve me sindromin Down që është dita botërore në 21 mars, kishim aktivitet për to, koncert të vogël nga fëmijët tanë,
tash të mundohemi të realizojmë edhe aktivitetet të tjera. Po nëse një fëmijë do që të ushtroj gitarë, si a boni? Duhet të blej vetë gitarën dhe të gjeni ju profesor? Jo, nuk është problemi për të blerë instrumentet, dhe më thënë atë mund të bëjmë, po që është jashtë ketë vende puna për të dhënë instrumentet, sepse nuk mund të bëjmë ne a gjë. Je ti me kë? Me gjerues? Si me ndoni se unë jam, dhe më thënë, udhëheqësja dhe aty kemi dy arsimtar të paraleleve shqiptare, njëri i pianos edhe solfegjos. Po edhe mjaftojnë ka të dy? Jo, kemi dy Macedonas që janë për paralelet Macedonas edhe një arsimtar turk që kujdesit për paralelet turke, dhe më thënë që mundohet të mbaj edhe solfegjo dhe piano. Të mjaftojnë? Nuk janë mjaftu, shumë jo, me gjitha të kjo është për momentin. Po shpresa? Shpresojmë, tani shpresojmë edhe kërkojmë vazhdimisht që të ketë ndryshime, me gjitha të dëshohim, nuk më varet nga ne. Uroj t'ja dalish si udhëheqëse këti institucioni, derisa je aty që t'lësh një gjurëm, apo jo? Sigurisht. Që t'bësh një lëvizje, po. Derisa nuk kanë arritur që 28 vite t'bëjnë ndryshime. Betime, ne do t'a përmbyllim emisionin me një këngë tjetër të ndenë, është ajo? Atër është këngë Pse nuk je ti, të cilin unë e kam këngën e dytë në repertuarin tim, që thash, nuk e kam me videoklip edhe mundohem shpesh të shfaqë në për emisione që ta dëgjoj njerëzi sepse është një këngë shumë e bukur edhe moderne edhe ka një tekst shumë të mirë. Atëherë unë të falenderoj për ardhjen të ndë në studio, Betime, besoj që do t'jemi në kontaktet vazhdueshme sepse bën shumë aktivitetet të cilat unë duat këtu t'i transmitoj të shikuesit, kështu që besoj të asilim edhe koncertin, të asilim dështa, të vishktu edhe me fëmijët e institucionit ku t'i udhëheq, pse jo, që t'bëjmë një ndryshim, që t'i prezentojmë ata të cilat e duan muzikën dhe po bëjnë shkoll tek shkolla e ullet e muzikës në Gostivar, dhe besoj që takimet tona të shpeshtohen për interes të shikuesve. Do ishte shumë mirë, unë i falenderoj shumë për mbështetjen, sepse është një emision shumë i mirë, udhëheqësja jote është fantastike, besoj që se cili mund të ndihet komod edhe t'i tregoj gjërat që i bën në mënyrën më të mirë në këtë emision, më përqenë gjithë shka, edhe shpresoj që edhe në rastet të tjera të vi, edhe të jemi në kontakte, po besoj që do jetë. Falemderit dhe njëherë. Ju falenderoj dhe i përshëndes gjithë shikuesit, të gjithë që në ndoqen. Po, atëherë emisionin e përmbyllim pikërish me këngën e Betime Zylalit. Miru pafshim. Që më nuk të ka
se më hynë sot për ty fillu e qanë ku humbe ti.